Strategjia kombëtare për menaxhimin dhe kontrollin e qenve me dhe pa pronar dhe ndërlidhja e qytetarëve me adresë zyrtare i bëri bashkë kryetarët e komunave me krerët qeveritar. Kryeministri Albin Kurti me Ministrin e Administrimit të Pushtetit Lokal, Elbert Krasniqi, e atë të financave, Hekuran Murati, diskutuan bashkë me krye komunarët për këtë problematik. Kurti tha se çështja e qenve enda cak por ndohet çdo herë më shumë, për çka u bëri thirrje atyre të caktojnë bashkë me ministrit lokacionet për ndërtimin e qendrave strehuese për ta. Komunat duhet të vazhdojnë fushatën me kastrim, sterilizim dhe vaksinim, se dhe të menaxhojnë shitjen e mbarshtimin e pakontrolluar, duke i dhënë fund luftrave me qenë. Informacionet tregojnë se në disa komuna organizohen luftra me qenë dhe si rezultat krijohen laboratore shumimi. Ndër të tjera, shefi ekzekutivit theksoj se duhet fuqizuar bashkëpunimin me komuna, pasi kjo ndikon në interesin e qytetarëve dhe shtetit, ndërsa u bëri thirrje kryetarëve të komunave që të fillojnë me sistemin e arsimit dual, pasi disa prej tyre ende nuk kanë filluar. Interesi i qytetarëve dhe i shtetit, interesi i komunave dhe i republikës mbeten parsore, andaj edhe duhet ta fuqizojmë bashkëpunimin ton për sa më shumë punë të mira në dobi të zhvillimit të Kosovës e mirëqenjes së qytetarëve. Situata ka ndryshuar në mënyrë pozitive. Në këtë vjesht, Kosovën e kemi me 425.000 punësuar, ndërkaq në pranverën e vitit 2021 ishin 350.000 punësuar. Po ashtu, edhe Ministri i Administrimit dhe Pushtetit Lokal, Elbert Krasniqi, tha se problematika e qenve enda ca kërkon qasje të shpejt dhe reagim institucional.